një sekond, çfarë po ndodh këtu? Prova, Leila, sa jemi për në Amerikë. Për ku? Në Amerikë. Ku pikërisht? New York, Detroit. Çfarë thua? Atje jemi bashkë, domethënë ne të dyja. Bashkë të dyja. Bashkë. Një bjonde, një brune. Një tropoj, një vlorë, nuk e di se çfarë do ndodh. Një kombinim perfekt. Për që një natë. New York, Detroit. Boni gati. Oh.